Më falni se mrekullitë ndodhin disa herë në jetë, po thuhet që një herë ndodh. Një portofol, një portofol, një portofol. Një portofol para paska. Portofol femre, emri Fatime, lek 700.000. Ha? Ka ndonjë Fatime këtu në sallë, që se? E ku ka më Fatime tani në Shqipëri, janë bërë emra modern. Mund ta ketë emrin Fatime, i thon Fatjula. Po mirë, do ja dorëzoj, do ja dorëzoj policit ton. Kemi policin portokalli, ja jap atij unë. Ja dorëzoj. Ha? Ha? Ej! Ty të kisha në gojë! Ty të kisha në gojë, ty! Të kisha ty në gojë! Ha? Pështy, pështy, pështy. Pse? A më kishe n'gojë? Po. Po pështy pra se me grip do të nisë. Ti që ke budall, po jo mu më pështy në tokë. Po po mos qëllo, mos prek me dorë. Po çam thirrje si isha? Po çfarë pra kam gjetur një portofol të aty të kisha në gojë, do me thënë se unë gjeta një portofol e thash ta dorëzoj tek tek polici. Bravo, je pionier i vërtet. Je komplet budall. Pse? Të pa njeri ku e gjete? Jo. Po që ke dy herë budall për burrin dheut. Pu, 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 pu. Po, kjo nuk është pasuria ime, përderisa s'është si takon mua, nuk kam pse shuj, këtu janë para. Po pse s'njofton organin? Lek dhe unë, si? Pse s'njofton organit e rendit? Po jo, ti je organ rendi? Pri, sa të kishte? 700.000 lek. 700.000 lek. Me po. Numëroj çikun. Shi, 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 Mos më ditë numërosh. Jo, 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 po. 700.000 lek. I sekondë tash. Më bëj atë procesverbalin mua dokumentin që të mirë. 32, 31 shi për Bajrama si cop mishi, si më gjë. Ai portofoli që ka hum, 1 milion duket si kish hum, a? A? 1 milion, a? 1 milion, 1 milion, 1 milion, a? Je njësh, do t'japi drek. Po, ça thua ti orë? Po 700.000 orë, 700.000. Ku i ke fut tjerat? Ça thua ti më bërdet? Ej! Vrap! Ore, a e ua tregova 700.000 ishin apo jo? Kusurin, kusurin! Ha? Kusurin! Ça kusuri do ti? Kusurin! Ça kusuri më bërdet? Vrap 500.000 lekëshin këtu! Ça 500.000 lekëshin më bërdet? Budall! Pa the 1 milion ti? Po! 700.000 ka aty? Po! Po 200.000 nga i nxore? Edhe 200.000 tjera! Ej! Ça thua, mo, ça thua? Ku e gjete portofolin? Ku e gjete Po portofolin? ja këtu në rrugë. Urdhro, ça ishe të bo? Si e gjete? Unë e mora portofolin, e hapa, pash kishte 700.000 lek dhe e futa në xhep. Si e fut në xhep ti portofolin? Po pse po ta merre ti çfarë do bëje? Jo, edhe unë dhe fusja në xhep, po e fusu si jam organi i rendit, i s'fut gjë në xhep. Po dakord, pa ja unë e prura te organi i rendit e prura. Agron Llakaj, Urdhro. Ke shkel nenin 16 fraksion 2, rruga Aleksandër Moisiu, pallati 24 fraksion 1. 24 orë burg derisa të vi furgoni të rish me mu. Ça thua ti Do flesh në rajon sot. Unë, ore, unë bëj gjithë të detyrë, do me thënë Po, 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 qytetare, po. unë t'ja portofolin ti më thua mua burg. Po, Ika më pushuam. Hajde këtu, hajde këtu. Ça, pse të vi? Hajde këtu, pre, pre, pre. Jo, mos kam pse të vi. Hajde këtu. Po pse të vi o burg? Prap të pushtet. Po pse të vi, mos bërtit një. Mos më caro sistemin abstrakt. Por si do me ty olla të ri me ty që Po ç'ke do ja kaloj mirë bashk. Fundja fundit një natë është Agron. Mos e vrit menjen. Po kaq pall sa e ti të ri me ty unë. Po me mua. Çfarë do bëj unë me ty? Po ikor çfarë do bëj me ty unë gjithë natën? Di me lujt çu, peshkaq. Jo. Domino. Jo. Tavull. Jo. Atëherë do na bësh për qesh. Çfarë thua ti, po pse? Hajde se Jo, humorist. po bëj estradë me ty unë këtu. Hajde burr do na bësh për qesh, na bëj çka them, qaf shumë se Ç'të bëj? vdes. Atë temen. Ikor e mbush. Ai budall, Jo, nuk a e bëj. bëj. A mos si Po nuk e bëj, po thash, s'e bëj. Po bëj për si. Nuk e bëj. Bëj Agron Llakaj. O e qenë birqani. Push. Push, bëj, bëj, bëj prap. E bashi bozuk. U, e ka prek kokën fare. Unë jam fiks, trim, po fiks. ashtu qëllove ti do me thënë, o djem në brek, do me na trimëria, ku do na bëja. Mos e... E jo, e bëra tani, po. Bëj çka te tash. Atë budallaqja. Po, ikë. Ah, Ajo, ani, ani budallaqja. Po jo, s'do bëj estradë tani. Po, Pse ani, e bëra po, temën e bëra. Agron Llakaj e ke bo, Po ani. nuk e bëj thash pa. E ke bo anin. Po anin Agron Llakaj. Ku të ngërtë mortja ja Allah, ne! Fiks, fiks, ha? U tu befte nena, o gomari nenes, o gomari nenes, tu befte nena. Shiko, Ne! Apo boj, ku i ke brekët, ha? Tek, po jam në rol ashtu unë, vesh Me brekët, me brekët, vesh, kam pagu lekët për biletën. Çfarë lek ke paguar ti Po, për? po, e du tamam humorin. Ku ti? Mirë, na bëj çka te tash. Të modhi, shalin, bëj çik shalin. Jo, nuk e. A e bëj shalin? Jo, jo, kryeministrin jo. Bëj shalin. Unë e imitoj në portokallis, kam se e imitoj në Bëj rrugë, shalin. Po nuk e bëj. Bëj shalin Agron Llaka. Zoti polic! Polic! Gati! Tu! Afrou! Që kam bo zoti kryeministër? Djathtas, ktheu! Nga i bi. Djathtas! Rrotullou! Ku e ke portofolin? Për zotin i Bashi bozuk! Që... I merresh me korrupsion! Jo, nëse... I korruptuar! Kam bo thjesht detyrën. Do të përdhosh figurën e policit portofolin! Urdhëro zoti. Portofolin! Sa lek ka këtu? 600 që janë të mijat. Polic! Po. Kam dëgjuar se kanë humbur 1 milion lek. S'është Ku i e ke? Ku i ke 400 mijë lek? Nuk është e vërtet. Polic! Ishe të bo thjesht detyrën. Do të zhvesh. Je zhvesh para komisariat prit mua. Prit mua komisariat. Marsh! 1 2 1.